50 vjet nën komunizëm. Ne kemi mësuar demokracinë nga libra, të gjithë ne, duke filluar nga Sali Berisha, të gjithë kanë nga të gjithë dhe politikanët e tjerë nga librat e kanë mësuar demokracinë. Dhe është normal që hapat që janë bërë gjatë zhvillimit të demokracisë në Shqipëri, domethënë këto 30 vjet, natyrisht që do kishte edhe gabime nga dy krahat. Megjithatë, do të thonja që udhëheqës si lider si Sali Berisha, po edhe si Edi Rama, e ndajnë elektoratin dysh. Pra, Sali Berisha o adhurohet o urrehet. Dhe ky është një fakt, apo jo? Në këtë aspekt, edhe non gratat, këtë element kanë shfrytzuar. Edhe deklarimet e më pasme të Zoti Berisha deklaroi që në fillim kjo është çështje ime dhe jo e partisë, dhe unë do t'i shkoj deri në fund kësaj për të gjetur drejtësinë. Adhurusit e Sali Berishës nuk ju bëri në i përshtypje, sepse Sali Berisha u damkos, le themi, me nëngrata. Po nëngrata. Sot, përfitoj nga rasit të dëbjit e sot, pjesa tjetër e spektrit të njerëzve në Shqipëri, kanë kuptuar që kjo është një farsë? Pjesa tjetër nuk do ta kuptoj, dhe s'ka për ta kuptuar, dhe nuk i intereson ta kuptoj. Pra, pjesa që urren Sali Berishën, edhe si kur gjykata britanike të deklaroj, kjo është duhet të rrëzuar se s'është e vërtet dhe s'është e drejt, ata do të gjejnë arsye për të thënë që Sali Berisha bleu gjykatën, bleu Anglin, bleu gjykatën e Anglisë dhe s'është e vërtet. Pra jemi në zona, shumë të kalcifikuara. Në grirë, në një zonë të kalcifikuar, ku palët fatkesisht, e shohin me urrejtje palën tjetër, janë tifozë, nuk tolerojnë të pala tjetër, dhe njerës si puna jo, ne të dyve jemi shumë të rallë, jemi specie rallë, kam përshtypje. Me gjitha të, unë do të thoshja që në të gjithë këtë fabul, në të gjithë këtë ngjarje, që për mendimin tim, për një figurë si Sali Berisha, ju thash, njeriu që ka sjell demokracinë, njeriu që si thua ka pasur marrëdhëniet më të mira, ka krijuar marrëdhëniet më të mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një nga miqët e mëdhenj të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili edhe sot është një mik i madh i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kam përshtypjen që për të tragjedi në një farë kuptimi, apo jo, që pikërisht aleati ai që ka besuar ai që ka adhuruar e tjerë e tjerë. Por Sali Berisha, ndoshta nga Partia Demokratike, është njëri më i qetë dhe njëri më i thjellët. Sepse ka një gjë, interesi i Partisë Socialiste, Edi Ramës, ka qenë gjithmonë që non grata të Sali Berishës t'ja bashkëlidhi opozitës, t'ja ngjisi opozitës, pra që nuk është thjesht dhe vetëm Sali Berisha non grata, është gjithë opozita non grata. Fatkeqësisht, opozita është intimiduar, është frustruar nga kjo, duke si kur ka rënë një ku, është ndjetë e mpakur e vogël, dhe i vetëmi njëri që vazhdon të luftoj, vazhdon të kërkoj, është Sali Berisha, por ka një gjë, që dakord, a i paraqet këtu raportin, a i kërkon i paraqet shqiptarve të të vërtetën e vetë, por beteja për non gratat e Sali Berishës nuk është në Shqipëri. Beteja për kundër non gratave Sali Berishës është jashtë. Është okay. Kam një pyetje të fundit neri për ty. Natyrisht që e lexuam këtë